Po në këthujem kështu në studio, falim deri shumë që vazhdojnë që ndroni me hashtag gjesin. Ka vdekur në shtetit e bashkurat e Amerikës legjenda e boksit Kosovar Gjevdet Peci. A ishte bokser Kosovar dhe ka qenë disar kampioni ish Jugoslavis. Gjevdet Peci që nga viti 1975 dhe në vitin 1983 arriti të fitoj 5 tituj në konkurencë ekipore dhe 4 tituj në konkurencë individuale në ish Jugoslavi. Po në këto vite, Peci arriti të fitoj edhe 2 kampionate balkanike. Me mua në studio, sërt për të shënuar ndoshta karrierën dhe veprën e tij, është Enver Haradini, me cilin do të flasim më shumë sa e përket jetës dhe karrierës së i, ka qenë postiera është mik i afërt për vetë se koleg. Përshëndetje dhe mirë mëngjes. Përshëndetje. Faleminderit shumë që jeni në studio. Ë, ju falenderoj edhe ju, por kur skuam mendu që të vi dhe të kom emocione dhe të rrafej për ose të them për Gjevdet Pecin, që ai do të vdes para meje. Filimisht, unë dhe si emisionë dhe si ekip, dhe shumë t'ju urojmë të shprejmë gushlime dhe shpesojmë që dhimja t'jetë sa ma e led, dhe kjo intervjistë është t'jetë sa ma e letë. Se përvesht tjera është gjevdetin e kumposa dhe nipë dhe jemi rritë me te. Mm -hmm. Dhe të të njetën, dhe sa të them ashtë drejten, jemi martu, aty është boni ndasi e vogël, mirë po në kemi shkua dhe familjaresht jemi enë, kështu që për gjevdetin, kam shumë kujtimet mira, shumë kujtimet cilat vërtet në kanë bo që të ndihemi mirë gjdo herë, një herë të jemi krenarë që kemi pos një gjevdet tjilë që farë ka qena i në sportin e boksit. Dhe duhet më gjithë Kosova dhe gjithë Shqiptaria me punën dhe me veprën e ti që kalonë në boks. Por jo vetëm në boks, a i kalonë edhe shumë vepra dhe në shosherin tonë, gjo që dejnë momentin e fundit, kemi qenë bashkë dhe kemi najtë bashk, por e, një ditë para se më njësë për Amerikë herën e dytë, ose herën e fundit të quaj, a i pritante, hezitante me shkua. Mm -hmm. Por e thënë të një fjallë, e thënë të një që se dhja do të kthejë më në Kosovë. Që gjatë që më ka shtyme me, me mendunat drejtim, mm -hmm dhe është shumë interesant që dje, kur ka në rujë në ora një mëdhejtë si pas kohës Amerikone, unë ko, kom pas një akcident, njëjtën kohë, që dhe të të që kemi qenë shumë të afrë një një mëdhejtë. Në ka lidhë gjithë qka me, me te, po qka është shumë interesant se a ditë kur ka pas me vëtu ma aeroplan, nuk ka, nuk i ka dalë gjumi. Mhm. Mm Edhe une, ora kërë u bodë 15 këtu të ne, e thira me pytë që shkam rria, kam rri mirë, tha jo jo në Kosovë, thash që në Kosovë. Edhe mëre me men tash, që dhe thët se as vojzës ti nuk i ka dollë gjumi me thirë, mm -hmm. në kuan që ka pos me utu, dhe as atinaj. Që dhe thët se e në konë disa e, parandjenja të quja shto, që, që vërteta e ma nuk do të këthejt i gjallë në Kosovë. Nëse këthejmi vite a, mbra, pa kom të shirë me, me ditë pak dhe si një njëftuar. Disa prej kujtime, si ka qenë të po, shtatë në momentin po të akimi i po, parë po, me të ju kujtojtë? Po, ne kemi qenë njëftuar, si fmi, do të thëtë, mm. se a daj muë, unë un, ne po, pate, po, po, po. dhe unë mëj me thonë se qysh si ri, kur bënim lojrat e atëherë që të fshatit kështovë, kur i bëjnë në a i prej gjelozist më dhe prej asoj që su pajton të me humbjen, aty me papos psikolog, aty kësh vrejt e a i diçka dveçant prej neve, se a i nuk e ka paranu humbjen. Me një fjallë dhe të lujt, a i mësyn të, kër e hom të lojnë, mësyn të prej me shku prej shpiesh të kam, se a i ka linë në fshatin zhazhë, shkollën e fillore dhe të me ka krynë Mitrovic, mm -hmm. njeri shkollën e lartë e ka krynë, Fakultetën Kulturës Fizike në Prishtinë. Gjevdeti ka ditë, gjdo herë kur kemi shku në për duelet në ndryshme në Ishku Savi, ka ditë që të kryoj një atmosferë, një atmosferë të kanëshme. I ka ditë të gjitha kongë gjo që e ka posa dhe shokis me të bugujesin tashë ndjere, uh -huh. dhe kongë të tina i knajke në gjdo vend dhe në gjdo cepë e si do mos kur shkonim në Beograd. E kënën të atë kongë një suf gjelilje arusha amalet. Do të të krejtë dhe në dhoke kurajo, edhe ka qenë shumë interesant që ne në thënë të luftën i jo, e birë në diri të one, me vendosën e ajo dhjetë që ka bohet. Me një fjallë, gjithmonë, edhe pse dhe të tjertë bokserë kanë qenë shumë, ne kemi pas një unitet pa parë. Unë nuk e di sa të klube të tjera si funkcionojnë, pa marë parasysh ku të kësi, pa na kemi qenë homogen shumë me zvete, gjo që atë ka bojë ndjeri, pra po thëmë ndjeri, lahë një moni, dhe si po duket i, i lakmoj lahët, pse, pse vdis në Amerikë dhe këshkoj njëtën formë dhe njëtën mënyrë në duar të mjekëve ka vdek lahë një moni, i ndjeri dhe po ashtu dhe gjëvdhet pecin duar të mjekëve kështë të bërë ngruje. Uh, që fara interesant, dërsta të dihme shumë, shumë të ka qenë dërsta si ka qenë e përdiqëmëria. Uh, në shumë njerës të kam lështuat se ka qenë shumë pozitiv, ka qenë shumë i afrë, ka qenë shumë komunikus, ka qenë i tirë? Po, është e vërtet që ka qenë, të pa drejte nuk e ka duru, mm -hmm. aty ka qenë pak njerës që se, se kanë kuptu, kanë mujtë me, me thonë se është agresiv, mirë po gjithë dhjeti kur s'ka agresiv. Ndo mm -hmm. është ta, fakti që është mirë me, me sportin e boksit? Po, talë. po, nuk e ka kur nuk e kur nuk ka shfryzu atë që si bokser unë du të në nështrej dikonin nëse të kështu që ka pas një vetit veçan, mirë po gjevdeti e, edhe në shosherin ton, ku ka qenë, ka qenë kom ngullës në disa gjona, në disa histori të tia dhe, dhe ka ngullë kom në atë se është kështu ose kështu. Po por a i pat një shgenim të madh me institucionet tona do të tëtë shtetërore, sepse Gjevdet Peci tjetë një kolosit tilë dhe prunim mase 5 tituj në Kosovë me shok të vetë dhe të ketë një pension për i 90 erash, a i pat një shgenim të madh dhe u detyru që të emigrej për Amerikë. Me qëfar vështërësi janë përbaldur atër uh, bokserat në shtafilimi i karierës? Me asë një vështërësi. Mm -hmm. Qa është interesant, se prej viti 74-75, kër i mi bu kampion, na, na kemi qenë vetëm në për pregaditje, mm -hmm. edhe ato pregaditje nëse keni ndigju për Saraj në Shkop, mm -hmm. ku vërtet ka qenë Saraj. Se fjolla Saraj dhe të të mështëm se si, si, si parajsë, po, po e, diska që ashtu e përshkrumën atë kuptim, dhe ma shpesh kemi arë, unë që këmë pas rastin të tje mushtarë, ma shpesh kemi arët prej ushtri, sesa so prej prej pregaditjev të cilat i kemi pasë. Gjdo gjohë ka qenë e rëgullume, gjdo gjohë ka qenë me gjitha, me pajisje, me të gjitha i kemi pasë, i kemi pasë ashtu si duhet, dhe kemi pasë edhe rogë, edhe kemi pas me ditje të duelev të cilat i kemi, kemi zhvillu në atë kohë. Uh, ne, uh, pa dyshim që kemi që kamë pojtë shumë, përse edhe rëpime keni shumë nga jeta, dhe uh, kishim dëshirë sot që pak uh, minuta të ndonim uh, për jetën dhe vejpërën e ti, dhe është e pa mundur në një emision të i përmbjedim të gjitha, kështu që ndështë atë cilat janë në disa prej kujtimeve tjera që këshit pas dëshirë me ndonim e neve sot. Dhe që ka ndështë atë specifike që ju ka ngellur mendje Po, prej kujtime se po më vjetë qeshe, kur s'ke me jetë zbashkë? Okay. Në krahë, do të të njeni me tjetërin. Njeni ka jetë 5-6 metra për pora, tjetëri më ropa. E përste ashtu? Shumë interesant ka qenë kja, dhe gjithë shok të që dishin. Mirë po kërë e pajshin, gjevdetin e dishin që enveri është më tina, ose e kunder ta. Kërë më pajshin okay. e në veri, e dishin që gjevdeti është më ropa tina. Plus, ka posë shumë kujtime, për shemë, një prej tyre tash është për pakt të disponim të ju bëj edhe familjarë edhe neve edhe neve këto kur u nalë ke rryma mm -hmm. për shamë në ishëm të ushtru në sol a i rajke në rengë edhe theke shuni mëz zb... Ma, na marë shumë thun në thunë te dhe të bo shfareng në mes veti ose të punu shado dhe e theke shuni mëzbënizos se po pushaj pak dhe thët i ka pos dhe gjona qa ose kur kemi dalë me vrapu, për shemë, në atë kohë kemi vrapu të e shumë, për shemë, kemi shku dheri të atje përmendoria me Losh Kobiliqit që është, edhe jemi këthy më vrap dheri ka. A i nuk vrapon të shumë shpesh, gjo që, që shkonte në një ven edhe e la keftyren, dhe të, me mëndu që lohe e din që edhe është djërës. Mirë mm. po lohe ka qeni strategi për parë, dhe aje dhe oh. qofa, e preke në ftyrë dhe këto ma shofa, e pake që oj ftaft, do të të uj, dhe të ne e qartan të po, po dhe tash në mungesën në mungesë në ti, endi ju vinë më shumë në mendë. Shumë, këto shumë, kujtime, krejt më, më kanë kujtumë. Se gjaditës e djeshtë me mbra si do mos e dhe sa... Po, unë mbra më nukum fjetë fare, kështu që jam edhe, edhe i lodhën edhe në gjitha i kam, e, e, sa që edhe në mëngjesë më shkrujti gruja e ti zëraja, Sfartha, na la, na i ku gjëvdete, e kështu. E ka një gjollë me gudushum dhe ka tërvojca, po gjëvdete shkoj për të kërku një jetë matë mirë, që nuk i ka ta kue. Gjëvdete tas, s'po thëm muë, disot tjerve për shumë, nëse ka një gjendje tilë, ka du me bo shtetin a drejtim diska, me kryu një një nëndë veçanë, me ndimuat njeri, me në dhe thera, s'ka mund tjetaj, a i sa ka posë rogën në palatë i ka posë rogën e mirë, të thema ashtu, dhe ka mujt me, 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 me jetu mirë, mirë po as shoqë, asë aj, asë gjali, nuk, nuk kom fjallë që ka të themë, le të gjukon opinioni, le të gjukon këtë, me marrë, me thonë, me ditë, për stituj me silë në Iqëgjuslavi, 22 milion shë nuk ka qene letë, asë për gjerdetin, asë për neve të gjithë dhe, por ndodhë kështë të ndodhë dhe atje paska posë të shkrumë për që Zotët. Faktikisht për personalitetet të tila, kujdesi ka munguar gjithmonë nga institucionet. a ka munguar për vazhdoj të mungoj, por shpesojmë që mos të mungoj më, dhe tjetë mbështetja dhe gjithë shka ofra të nga institucionet, por një media dhe ju si me që të si ndoshta si komunitet e gjithë shka tjetë, po më dojnë të bëjmë maksimumin që cilim edhe njerë në fokus e, jetën e, dhe për në latë si qëfar kam bërë. Shqe që falim ndjerit shumë që ishtë në studio, shprejmë edhe njerë në gushlime dhe shpresojmë që ta Falem... këllit letë këtë për ju dhe në pata. Falim ndjerit juve edhe, edhe njerë në gushlime të familjes, gjithë mezhve, dasha mezhve gjevdetit dhe gjithë opinionës shqiptarë. Parim deri shumë. Dhe juve. Ishte kjo biseda në studio plot të plotë mundre me gjithë e kalonë zërtarët e të shtarë që të një tupë, tani do të nalim tek një material, do të nalim tek një djetë vjeqarë, i cili synon të i rekordin për në drejqen e Rubikonit, në një material të përgaditur nga gazetarët tanë, shrojnë bashkë dhe njëhemi me të thëngafër.